bukur në historinë e lëvizjes Bashkë dhe dora në zemër unë këtë gjë kam filluar ta them çdo muaj. Edhe një muaj më parë në Tiranë thashë ishte takimi më i madh dhe më i bukur, dy muaj më parë e njëjta gjë sepse kjo tregon që lëvizja Bashkë po rritet dhe me rritjen tonë, me fuqizimin tonë po ndërtohet edhe shpresa për Shqipërinë tonë. E patë dje besoj pjesën e dytë në Tiranë, të luajtur në Tiranë, të filmit Koncert në vitin 1936. Me aktor kryesor me Nuri Beun e ditëve tona, atë që na ka zënë rrot bishtin edhe për pak kohë e kemi kryeministër të Republikës së Shqipërisë. Kërcenin e këndonin, kërcenin e këndonin njerëz, gra e burra fund e krye të korruptuar, kërcenin e këndonin ata që sot duhet ishin mbrapa hekurave, kërcenin e këndonin pastaj edhe nëpunës të shkretë administratës që i kishin marrë me zor aty. Edhe unë pyes veten, Këta kërcejnë e këndojnë në vendin më të varfër të Evropës. Kërcejnë e këndojnë në vendin që ka pensionet më të ulëta në Evropë. Ata kërcejnë e këndojnë në një vend bujqësia e të cilit është 10 deri 15 herë më pak e mekanizuar se bujqësia e fqinjëve tanë, Maqedonia apo Serbia. Kërcejnë e këndojnë Në një vend ku gjysma e fuqisë punëtore, gjysma e fuqisë punëtore është në të zezë. Ata kërcejnë e këndojnë në një vend që shpenzon për shëndetësinë sa gjysma e vendeve të rajonit dhe sa një e treta e vendeve të zhvilluara. Ata kërcejnë e këndojnë në një nga vendet më të vjedhura, me korrupsion galopant të Evropës. Ata kërcejnë e këndojnë në një vend ku, nëpërmjet ligjit të investitorëve strategjikë, nëpërmjet koncesioneve PPP-ve, nëpërmjet lejeve të ndërtimit vidhet gjithçka që ka vlerë në vendin tonë. Ata kërcejnë e këndojnë në një nga vendet me rezervat më të mëdha naftëmbajtëse në Evropë, sidomos në Evropën kontinentale dhe që e paguan naftën më shtrenjtë sepse nuk e përpunon dhe ata që e importojnë naftën, grosistë e naftës, janë oligarkë që marrin paratë dhe pasurinë tonë të përbashkët. Ata kërcejnë e këndojnë. Kërcejnë e këndojnë në një sistem politik ku kryeministri i vendit kandidon për mandatin e tij të katërt, thotë do të jem dhe te i pesti dhe te i gjashti, dhe ku rivali i tij kryesor në politikë ka 57 vite që merret me punë partiake. Ata kërcejnë e këndojnë përpara një populli që prej 34 vjetësh nuk i ka hequr plaçkat nga kurrizi dhe e ka ende sytë për t'u arratisur nga vendi ynë. Rama ik! Mirëpo, të nderuar bashkëqytetarë, pavarësisht 1001 padrejtësive, padrejtësi pavarësisht një Shqipërie, që nga pikëpamja e qeverisjes, nga pikëpamja e marrëdhënieve sociale ekonomike, i ngjan akoma asaj të 100 viteve më parë. Pavarësisht gjitha këtyre, e reja po lind. E reja po lind mes punëtorëve, mes punëtorëve të keqpaguar, që ende një pjesë të rrogës e marrin nën dorë dhe jo në bankë. E reja po lind mes pensionistëve që mendohen dy herë, tre herë, 10 herë në ditë a të blejnë një kokërr mollë apo jo. E reja po lind mes profesionistëve të shtresës mesme që jo vetëm nuk vlerësohen sipas meritës, por taksohen sot më shumë se një oligark. E reja po lind mes bujqve, mes atyre që mundi u shkon dëm sepse nuk gjejnë treg për produktet e tyre dhe shteti nuk i mbështet asnjë grimë. E reja po lind, po lind mes sipërmarrësve të vegjël, mes dyqanxhive, mes atyre që po kërrusen ekonomikisht për ditë për shkak se fuqia blerëse po bie. E reja po lind dora në zemër sigurisht, mes të rinjve, që ende duan të largohen nga Shqipëria, po përsëri e gjejnë përmes punës dhe studimit të tyre, e ndërtojnë ditë pas dite shpresën për ta shndërruar Shqipërinë në një vend të drejtë, në një vend të begatë. E reja po lind gjithandej. Po lind dhe ka si përfaqësuese të saj, si bartëse të aspiratave më të mira të një populli. Ka një lëvizje, një lëvizje që i ka rrënjët thellë në shoqërinë tonë, një lëvizje të përbërë nga njerëz, nga qytetarë, në radhë të parë të ndershëm, të guximshëm, seriozë. Nga njerëz e qytetarë që ia duan të mirën vendit dhe të mirën e tyre, të mirën e familjes tyre, e shohin të lidhur me të mirën e gjithë shoqërisë. E reja po lind në sytë tuaj, në zemrat tuaja, në mendjet tuaja, në aspiratat tuaja, në ëndrrat tuaja. Kjo e re ka një emër sot, ka një emër në 11 maj, do ketë një emër në 12, 13 maj, do ketë një emër në çdo vit të historisë bashkëkohore të Shqipërisë dhe ky emër është Lëvizja Bashkë. Tani ju e dini që nuk jam i vetmi, por jam ndër shumë aktivistë të Lëvizjes Bashkë që më pëlqen poezia. Edhe thashë do ta do t'i gjej ca vargje edhe sot në Fier, mundësisht vargje që nuk i kam recituar më parë dhe që shpresoj që të jenë bartëse të të frymës sonë. Edhe gjeta një poet para 100 e ca viteve, shqiptar, e kemi bërë në shkollë të gjithë. Po që nuk është vetëm nuk ka qenë vetëm poet, po ka qenë edhe veprimtar, veprimtar progresist. Edhe një nga përkrahësit sigurisht të ngjarjeve demokratizuese të 100 viteve më parë, atëherë kur luftoi feudalizmi në Shqipëri. E kam fjalën për Ndre Mjedën. Ndre Mjeda ka një poezi që titullohet Ëndërro dashuro dhe unë kam gjetë nja 4-5 vargje që besoj se na shkojnë shumë. Shkruan Ndre Mjeda ynë. Kupto thotë, vuajtjen njerëzore të pakufi. Ndihmo të paudhin që të kthehet. Ndriço, fike terrin. Urrej, po vetëm padrejtësi. Duaj, duaj dhe vetëm duaj. Ta duam më shumë vendin tonë, ta duam më shumë njëri tjetrin, ta duam më shumë ato që është e drejtë. Ju faleminderit.